Nëse kthehemi pas dhe bëjmë një përmbledhje, viti 2020 mund të themi që ishte viti mbijetesës. Prioriteti vetëm ishte shëndeti i mirë i yni, familjes dhe të tjerve. U përballëm me një pandemi të panjohur dhe u krijua pasiguri e madhe tek të gjithë. Me gjithë këtë, inspirim dhe shpresë të japin të gjithë ata që u angazhuan që kjo periudhë të bëhet më e lehtë për të tjerët. Vullneti dhe iniciativat për të ndihmuar njëri tjetrin nuk munguan. Duke qenë që pandemia nxori në pa edhe më tepër problemet e shumta në të gjithë sektorët në vend dhe veçanërisht në atë të shëndetësisë, shumë organizata ndihmuan në këtë drejtim. Fillimisht, si aktiviteti parë na u duke udhës me ndihmu Ministrisë Shëndetësisë, me qenë se patëm kriju një shtab emergent, operativ, kështu që na fillimisht kontaktu me ta, ata thanë që na kemi nevojë për çka do. Kështu që si aktiviteti parë ishte ndihma për qendra operative emergjente, që shto quhej. Si aktiviteti dytë, ne punojmë pashtu edhe me shërbimin korrektus Kosovës, kështu që erë një kërkes nga shërbimi korrektus se ju duhen masa mbrojtse, shpëndam në shërbimi korrektus Kosovës, këtu në qendrën në Prishtinë, njëjtë me masa mbrojtse, mandi vazhdum edhe me shtëpin e të moshuarve në Prishtinë, edhe kjo ishte një prej aktiviteteve shumë përmbushse, në anën tjetër edhe pak prekse, se kërkesa e tyre ishte vitamina edhe medikamente, ku ti si qytetari lirë i Kosovës thuti e kitë i bindun që shtëpia të moshuarve nuk ka nevojë për vitamina. Duke qenë që ata ndihmojnë bizneset, kësaj radhe së bashku me ta ndihmuan të tjerët, duke prodhuar maska mbrojtëse. Mandi, me qenë se kishte problem, ishin problem fondet, buxheti, na bënëm një thirrje për kompanit e Kosovës me ndihmu, edhe kjo ishte një befasive të mira. Së është shumë e çuditshme, duna me thonë këto, na jemi shumë qytetarë solidarë. Kështu që shumë shpesh menoj që dinamika në teren edhe e curit që zhvillohen për brenda shoqënisë kosovare janë një ose dy hapa për para qeverisë. Kompanitë private financuan me shumë simbolike edhe ne me atë buxhet filluam blejtëm disa pako ushqimore për familjet në nevoj në komunën e Podujevës. Kemi ndihmu me pako ushqimore në komunën e Skënderajt, komunën e Mitrovicës së Jugut, Mitrovicës së Veriut. Kërkesa ka qenë shumë e madhe për pako ushqimore edhe për pako higjienike. Përveç kë pako ushqimore, kemi dhuru edhe maska me mburoj plastike për personelin mjekësor edhe kemi pasi bashkë me Bonevetin edhe me kompaninë Maro, një student arë Nordemaj, ku kam fillu me i prodhu për nevojat e qytetarëve, nevojat e venit. Kështu që kjo ka qenë një pi aktiviteteve ma ndryshe që kemi bo, edhe ma e bukra është që na kemi qenë të parët, që kemi prodhu maska me mbroj për të posalindurit, dhe ato i kemi dhuru në neonatologji, në Qekuka. Po ashtu, këto me mburoj plastiket për të mdhejt, i kemi dhuru po ashtu në Qekukë në banatorën qendrore. Përqata e grave këtë komo glavës, me të cilat ne kemi bashkëpunu për pare, u kemi dhuru makina qepse, ato në mënyrë vullnetare kanë qepë për neve përmi 30.000 maska. Aktivitetet e tyre po vazhdojnë edhe tani, duke ndihmuar me laptop për mësim online, gjëra për shtëpitë e sigurta për gratë dhe shumë aktivitete të tjera. Një tjetër iniciativë shumë e veçantë që po vazhdon edhe tani, qysh prej muajit prill dhe krejtësisht në formë vullnetare, është linja e ndihmës psikologjike. Të marë për arsye që jemi vetë izolu prej ditëve të para kur në shfaq rastet e para me koronavirus dhe kemi pa që kjo izolim apo karantinim po ndikon në shëndetin mendor të njerëzve. Për me pas ma të lejt njerëz me uqoas psikologëve apo profesionistëve shëndetësor,
që me e pas një qase ma të letë, do më thonë për mes linës telefonike, është kriju një iniciativë për Departament të Psikologjisë në Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina, së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë në Kosovë. Me bashkëpunimin në këtyre dy institucioneve, 22 prill 2020 është hapur dhe linja ndihmës psikologjike. Fillimisht në linjë kena fillu 40 vullnetar, mbi 40 kanë qenë, që kanë shprehur vullnetin dhe dëshirën për me punu në linjë ndihmës psikologjike që me konë sa më afër qytetarve. Mirë po me kalimin e kohës, normalisht njerëz janë kthyer detyrave të rrët përditshme, ju kanë kthyer punës, edhe për momentin jemi 22 vullnetar të funksionojnë prej 22 prillit 2020 deri më tash dhe që po vazhdojmë të funksionojmë pa pagesë edhe në mënyrë vullnetare. Normalisht edhe për neve nuk u kon diçka shumë e lehtë, e marr parasysh që na jemi kon pjesë e pandemisë dhe situatës, edhe kjo ka ndikuar edhe në shëndetin mendor ton. Mirë po, e kemi krijuar një ambient çast të mirë të punës, një shoqëni çast të mirë mes vetes, saqë kemi pas mundësi që sa ma shumë e diskutu me njëni tjetre edhe mi kalu që të situata bashkë. Fillimisht kemi punu me 2 orare nga 8 orë, mirë po tash kemi fillu edhe me regulu orare, ma shumë orare me bo, që me pas kohës vullnetar të dhe më uqas në jetën e përdeshme, mos milion normal aktivitetit e tëne. Nuk ka qenë e letë, nuk është e letë alo, po e bojmë shumë dëshirë, po e bojmë me vullnetin ma të madhë. Ndërsa përmes grupit vullnetarët COVID-19 u ndihmuan dhe po vazhdojnë të ndihmohen shumë familje në nevojë. Qëllimin kryesor fillimisht e ka pas të shpërndaj informata në lidhje me masat parandaluse për COVID-19, mirë po dhe në anën tjetër duke mbledh informacion për rastet të cilat paraqiteshin si raste në nevojë. Dhe ajo çfarë kemi bërë fillimisht, kemi krijuar dy baza dhënave, përmes të cilave ju kemi bërë thirrje së pari vullnetarëve të cilët mund të angazhohen për punë në terren, pra për të dhënë kontributin e tyre për rastet në nevojë, si dhe vullnetarët të cilët janë profesionistë të fushës së shëndetësisë. Në mënyrë që ta kemi një bazë të dhënave të cilën do ta shpërndajmë pas tek institucionet shëndetësore, pra tek Ministria e Shëndetësisë, mirë po edhe tek komunat. Një grup ka qenë në terren, pra ka zhvillu aktivitete, sidomos në shpërndarjen e pakove prej atyreve të cilët kanë ofru, pra janë shpërndarjen për familje të ndryshme, pra është numri dikon mbi 500 familje të cilat ne ju kemi dhënë dhënat, mirë po janë edhe mbi 300 familje të tjera të cilat janë ndihmu prej disa të tjeve, pra ka lënë numri 800 i atyre të cilat janë ndihmu prej aktiviteteve të këti grupi. Gjithashtu, për brenda grupit kemi arrit që disa herë ti realizojmë edhe disa ligjërata me psikolog. Gjithashtu mos haroj të përmendi një aktivitet shumë të rëndësishëm dhe të cilën grupi jonë ka dhënë kontribut, është menaxhimi i karantinës e cila ishte në qendrën e studentëve, pra një numër i vullnetarëve tonë kanë qenë aty dhe kanë kontribuar gjatë tërë asaj kohë sa ka qenë ajo qendër e hapur, pra kanë dhënë ndihmë për personat të cilët e kanë qenë të karantinuar aty. Të gjithë po shpresojnë që 2021-ta të mos ngjajë në vitin që po e lëm pas, e gjithashtu për kushte më të madh të shoqërisë, që vendin tonë ta bëjmë një komunitet ku së bashku të jetojmë më mirë.